아니, 아까 얘기한 se llama limbia embedded jalis. 밖에 시저 이건 매트케이시 섭세 이건 두개 에파르 데겐 데게 아투 쇼 루프톤어 트메라 에스 니 트맵 오르 니메 베르 자리스 왜든 이제 바바임 소세 온 소셜 참아 소트 그 소저 파스타이 유머는 좀 에코토이 고스코는 뭐 해는 또 Vdekje që ndodhin ande nga zona e monastime aty e kanë me këngë, me vaje, me të mere. Edhe thoshte Amanda se kur ti jonë nuk do t'i lejosh të më qajnë dhe asë do mërzitesh vetë se nuk do jemë rehat atje ku të shkoj. Se më duke thoshte këto lloj vajesh e këto lloj mërzish, më duket është sikur se lënë të vdekur në vdek. Kështu që mendo, tani kjo është e lehtë me thënë, po është e vështirë me bë. Unë me thënë drejtën, në thënë babës e kam pas të fortë shumë edhe më kanë ndihmu shumë ideja që mendo që ata që ikën, s'do donin kurrë të shihin mërzit për shkak tyre. Pra duhet të jetosh për ta. Edhe mos ja urëndosh si tush barën me shumë të sanitë. Këto gjyra janë edhe ngushëllime që njeri u gjenë për të ashtu, po gjithsesi në fund ditës pavarësisht se sa janë apo sa si janë ato idete botës tjetër, është mirë që njeriu ta mendoj këtë gjë. Që as gruaja, as vajza, as mbeta s'do doni ta shihnin, të më shihnin të rënuar për shkak tyre, se nuk ikën se së deshën, ikën se i mori tjetër kush, shosh. I mori fati. Dhe kjo është pa shpjegim. Mi bëjmë në jemi këtu. Askush gjith populli dhe gjith botën në ngrejt nuk t'i zonë sondot. Nuk t'i zonë sondot, jo më ne, por